shok dhe miq të afërm të sikur Aleksandër dhe Lira do të bashkojnë jetën e tyre sot në një rrugë të bekuar. Mbi të gjitha i ftuar në këtë dasëm është Zoti jonë Jezu Krisht dhe ai të qëndrojë në mes nesh dhe t'i bekojë këto fëmijë me çdo bekim. Aleksandër dhe Lira, a vini sot sipas vullnetit tuaj dhe pa ju shtyr askush për këtë martesë, nëse dikush për jush njeh ndonjë shkak që mund të bëhet pengesë për martesën e këtyre dyve të sot, të flasë tani, ndryshe të heshte për gjithmonë. Dhe tani le t'i lutemi vëlla Kosta Dhukeut të sjellë një lutje që Zoti të jetë mes nesh. Aleluja. E falenderojmë Zotin ton dhe Perëndin ton. Është i madh gëzimi im personalisht sepse është e para dasëm, le që s'do ta bëj on dasmën, do të ngjitet pastaj vëlla Kristofori që t'jape urimet, por është predikimi i parë në një dasëm që bëj dhe kjo ndodh të jetë për nipin tim Aleksandër dhe për Lirën që i dua shumë të dy. Dhe falenderoj Perëndin për ta. Falenderoj Perëndin për këtë moment sepse në të vërtetën prania e Zotit është në mes nesh dhe duam që ai të na flas, të na jap këshilla të mira dhe të bekoj gjithë të pamartuarit, t'i martoj dhe të bëj familje të bekuara, sepse kisha përbëhet nga familje të bekuara. Do të doja të lexoja me hirin e Zotit nga Psalmet 127 dhe 128. Janë dy psalme të shkurta, 11 paragrafe janë që të dy dhe aty do të qëndrojmë. Psalmi 127 dhe Psalmi 128. Nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, më kot lodhen ndërtuesit. Në qoftë se Zoti nuk ruan qytetin, me kot e ruajnë rojet. Është e kot që ju të qoheni herët dhe të shkoni vonë për të pushuar dhe për të ngrënë bukën e nxjerrë me punë të rëndë, sepse ai ju jep pushim atyre që do. Ja bit janë një trashëgimi që vjen nga Zoti, fryti i barkut është një shpërblim. Si shigjeta në duart e njetrimi, kështu janë bit e rinis. Luma e njeri që ka kurkuren e tij plot, ata nuk do të nkatërrohen kur të diskutojnë me armiqtë e tyre te porta. Lum kushdo që ka frikë nga Zoti dhe që ecën në rrugët e tij. Atëra ai do të haj mundin e duarve të tij, do të jesh i lumtur dhe do të gëzosh begatin. Gruaja jote do të jetë si një hardhi prodhimtare në intimitetin e shtëpisë sate
Bite tu si drur ulliri rreth tërezës sate. Ja kështu do të bekohet njeriu që ka frikë nga Zoti. Zoti të bekoft nga Sioni dhe ti pafsh begatin e Jeruzalemit tër ditët e jetës sate. Po, pafsh bit e bijeve të tu, paqja qoft mbi Izraelin. Amen. Dy psalme të mrekullueshme, vëllezër dhe motra, që përmbushen në një unitet, ashtu sikurse izraelitët shkonin dhe i afroheshin duke festuar në tempull dhe duke ofruar flijimet e tyre, thonin këto psalme dhe një pozicion të veçantë kanë këto dy psalme që janë të përkushtuara në familje. E dini se si Zoti e don shumë familjen. Dhe do të doja nga thellësia e zemrës time, duke folur përpara së gjithash Aleksandrit dhe Lirës, por edhe të gjithëve të ne sot, që të përkushtoj disa këshilla që nuk janë këshilla të mijat, sepse atëherë nuk do të kishin edhe vlerë, por këshilla të dhëna nga fjala e Perëndis për një familje të bekuar dhe frytdhënëse. Thot Zoti, nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, më kot lodhen ndërtuesit. Zoti e bekoi familjen, Zoti e bëri familjen dhe Zoti është ai që mund ta ruajë dhe ta bekojë. E dini se në kopshtin e Edenit, në kapitullin e 2 të Zanafillës, nuk priti Zoti nga Adami që t'i shpreh nevojën e tij, por ai e ndjeu, e pa dhe deshi që ta realizonte. Pra, Zoti mori vaj prej tokës dhe krijoi Adamin. Atje në parajs e vuri bollin e kopësht të Edenit dhe i dha urdhër ta ruaj dhe të punojë në te. I dha një vepër të bukur që t'u jap emër të gjitha kafshëve. I dha mision, shërbim dhe pushtet. Por në atë mision të tij, në atë punë të përditshmen, Zoti pa një nevojë përpara se Adami ta ndjente apo t'ia kërkonte Perëndis. Dhe pa pra Zoti për Adamin se nuk kishte ndihmës të ngjashëm me te. Është ajo që thot dikun tjetër fjala e Perëndis, nuk është mirë që njeriu të jetë vetëm. Dhe këdo që të pyesësh, duke dashur që nga dashuria e tij e madhe ta mbuloi, e mori Adamin, e vuri në gjumë dhe aty nga brinja e tij mori një dhe krijoi Evën. Kur Adami hapi sytë e tij dhe pa Evën, atëherë ishte i plot. Nuk kishte nevojë as për ndërheqje, as për diçka tjetër, por foli dhe tha se ky është mish prej mishit tim. Ky është kock prej kockës time. Atëherë Zoti, vëllezër dhe motra, në vendin e Edemit, përpara se të shkelnin, të beshin shkelës të fjalës të Perëndis, vetë Zoti vuri familjen dhe njerëzit duan që ta heqin martesën. Zoti mori Adamin, mori Evën, merr sot Aleksandrën dhe Lirën, vëllezër dhe motra, dhe ju thot, duke i bashkuar, dhe ju thot se që sot ju të dy do të jeni një. Mister është kjo. E dini se në matematik një dhe një bëjnë dy, por matematika nuk është tek martesa, sepse një dhe një në martes bëjnë një, dhe Aleksandri dhe Lira sot bëjnë një. Një mendim, një zë, një mundim, një vegim, një bindje, një portofol, një krevat, një udhë e përbashkët, një shërbes e përbashkët. Dhe falenderojmë Perëndin dhe uroj për të gjithë ne dhe veçanërisht për çiftin sot, që të shkruhet në zemrat e tyre sot kjo fjalë, duke thënë se nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, me kot lodhen ndërtuesit. Mund t'i kem të gjitha dëshirat e mira, mund të dua shumë që të kem një martesë të bukur, por Zoti don që këto dy t'i bekoj, të heq çdo pengesë që të mund t'i pengojë, çdo shqetësim që mund shqetësojë njëri tjetrin. Zoti është pranë nesh, vëllezër dhe motra. Dikur kisha dëgjuar një fjalë që
janë shkruar shumë libra për martesën, por këshillat më të bukura që mund të dëgjosh është që çifti që luten së bashku mbeten bashk. Dhe uroj Aleksandër dhe Lira dhe uroj për të gjithë ne që çdo mëngjes të vazhdojmë ditën tonë të gjunjëzuar përpara Perëndisë së bashku. E them përsëri çdo mëngjes të vazhdojmë ditën tonë duke u gjunjëzuar që të dy bashk përpara Perëndisë. 2 minuta, 5 minuta, 10 minuta. Është shumë e rëndësishme vëllezër dhe motra që çifti të njoh nevojën e hirit të Perëndisë në jetën e tyre, por edhe çdo mëngjes të përkushtojë ditën e tij tek Ati, Biri dhe tek Fryma e Shenjtë dhe ai të përparojë dhe të sjellë me bekim të madh dhe familje. Në botë vëllezër dhe motra është ajo ndjenja njerëzore, akoma edhe tek të krishterët është ndjenja njerëzore. Por martesa nuk mbështetet në ndjenjat. Dje bota festoi Shën Valentinin dhe shumë çifte që deklaruan shumë të dashuruar është temë ditësh që të zihen dhe mundësisht edhe të ndahen. Dhe vitin tjetër ajo lloj feste do t'i gjenë një tjetër përqafim. Zoti të na ruaj. Martesa e për ta është kalimtare dhe mundësisht kur erota, do më thënë dashuria mishore, do në të ndreq ndjenjat e vetë mishit të njeriut. Por ne duam që çifti të ketë dashurin e Perëndis, që të shtoj dashurin e njerit ndaj tjetrit. Pra të Aleksandrës ndaj Lirës dhe të Lirës ndaj Aleksandros. Dhe që të mos kërkoj gjithë secili për veten e tij, por gjithë secili për të dyve të kërkojnë për njëri tjetrin. Dhe më thonin, në qoftë se ti martohesh dhe të duash të realizohen vetëm të tuat, atëherë ke humbur. Por në qoftë se ti martohesh dhe ti dëshiron që të duash dhe të flijohesh për terin tënd, atëherë gjithmonë do të jesh i bekuar dhe i lumtur, sepse thot tek Efesianët në kapitullin e 5, ka që deshi Perëndia botën, sa që dha, nuk mori, por dha birin e tij të vetëm lindur. Dhe sot duhet pra që Aleksandro të jepet tek Lira dhe Lira të jepet tek Aleksandro që të jetë i gëzuar Aleksandri. Atëherë do të jenë gjithmonë të bekuar. Dhe atëherë, sikur se kalojnë vitet, shtohet dashuria. Bota thot se martesa e vret dashurin. Jo, unë e di se martesa e shton dashurin. E dyta, në kot është e kot pra që të qoheni heret në mëngjes dhe të shtriheni vonë në darkë për të poshuar duke ngrenë mundin e duarve tuaj. Zoti u jep pushim atyre që do. Pra vim në një gjë që me të vërtet nuk është e lehtë. Ekonomiket, punët, qerat e shtëpive, borxhet, detyrimet, llogarit për të paguajtur, nuk janë gjë e kollajt. Por vjen Zoti dhe na thot sot dhe ju thot se është e kot të mundohesh që t'ja dalesh vet nga vetja jote. Ma do të zgjohem në mëngjes, do të bëj 2 punë, do t'ja dal, do të punojmë që të dy mirë është kjo. Dhe donë Perëndia që njeriu i Perëndisë të mos jetë dembel, por të punojë me duart e tij dhe të shërbejë. Por vëllezër dhe motra, nëse Perëndia nuk bekon, atëherë është e kot. Dhe duhet ju përkushtoj diçka për gjithë jetën tuaj, por edhe për të gjithë ne, se shtëpia që ka paqe, edhe të mos ketë pasuri, do të jetë gjithmonë e bekuar. Shtëpia që ka paqen e Krishtit, akoma edhe nëse nuk ka atë pasurinë dhe mbase disa gjëra dhe mungojnë, atëherë do të jetë e bekuar. Por të gjitha pasuritë, nëse nuk kanë paqen e Perëndisë, do të jenë të zënë me njëri tjetrin dhe të mohuar. Dhe Zoti thot, më kot u lodhet, që të zgjoheni në pikë sabahit, të shqetësohesh në darkë, të mos të nxjerr gjumi dot, sepse nuk mund t'ja dalësh të gjithave, nuk do të mundesh. Vëje Zotin përpara dhe ai përgjithmonë do ta mohoj matematikën, është për të gjithë ne kjo që veçanërisht në hapat e para të jetës tonë, por edhe më vonë,
Ekonomia nuk vjen kollaj, nuk del kollaj. Më kujtohet një periudhë kur ishim vitin e dytë të martuar, 2 vjet të martuar, u mundova të shkruaj lekt që hynin dhe ato që dilnin. Nuk më dilnin lekt. Dhe çfarë bëri? Me kapi ankthi, u bëra cigun dhe kuprac dhe thash Zot nuk mundem, nuk t'ja dal dot. Dhe thash Zot, do të bëj atë që mundem dhe i lënë duart e tua. Dhe Perëndia i bekoi vëllezër dhe motra. Qofse Zoti e shtoi bukën, qofse Zoti i bekoi bukët dhe peshqit, është e sigurt se do të bekoj edhe mundin tuaj, do ta shtoj, ta shumëzoj dhe nga momenti ku përparësia juaj, Aleksandër dhe Lira, atëherë Perëndia do ta shtoj dhe në mënyrë të habitshme do të kuptojmë se gjithmonë do të na mjaftojnë. Ja, trashëgimia nga Zoti janë bitë. Shpërblim për ta është fryti i barkut, sikur se janë shigjetat në duart e tuaja, kështu janë luma e njeri që ka kurkuren e tij plot. Nuk do të ngatërrohen kur të diskutojnë përpara miqve të tyre tek porta. Është bekim frydhenja. Qoftë frydhenja fizike, qoftë frymërore, apo qoftë që të dyja. Është bekim, vëllezër dhe motra, frydhenja. Gjendemi, vëllezër dhe motra, në një kohë ku për një arsye dhe dim arsyen se të lindësh fëmijë quhet një ngarkesë e madhe. Duket sikur një pengesë për karrierën e gruas apo të burrit. Dhe shumë më vonë kur të ndjejnë prindrit, pasi i kanë ndrequr të gjitha çështjet e tjera dhe veçanërisht të kalojnë mirë, të dalim, të udhtojmë, të bëjmë jetën, por vjen Zoti sot dhe na thot se që të bësh fëmijë dhe frydhenja është bekim. Fëmijët janë bekim, patjetër edhe fizike edhe frymërore, sepse edhe nëse ka çifte që nuk mund të bëjnë fëmijë, Zoti mund t'i përdorë në mënyrë të bekuar në kishë dhe kanë frymëror, vëllezër shumë frymëror në kishë. Dhe dua të përkushtoj diçka për të gjithë kishën. Se kur shka shumë fëmijë, bekim është. E them për çiftet e reja me gjithë zemrën time. E di se mund të mos jetë edhe kollajt, mund të kesh të mbetesh zgjuar natën, të kesh shumë mund, të mungojnë shumë gjëra, por nuk ka bekim më të madh se sa të kesh fëmijë shumë. Lira vjen nga një familje me 6 veta. Është fëmia i dytë i familjes, vajza e dytë është. Aleksandro vjen nga një familje me 5 veta, të bekuar është djali i parë. Ne jemi 6 veta, kam 4 fëmijë. Gruaja ime vjen nga një familje me 7 veta dhe vëllezër dhe motra nuk e pam të drejtin të braktisur. As bitjet e tij të kërkojnë bukë. Kur ka njeriu shumë fëmijë është bekim. Patjetër që ka përkufizime fizike, ka disa çifte që nuk munden ose vështirësohen të bëjnë fëmijë apo shumë fëmijë, por dua të paktën në rinin që shërbej atje të nikjes, dua të përkushtoj këtë fjalë. Është bekim i Zotit të kesh shumë fëmijë. Dhe nëse doni ta bëj edhe pak më të vështirë, se shigjetat në duart e tuaja, sepse luma e njeri që mbushi kurkuren e tij nga bit e rinis të tij që i ka dhenë, këtu kemi Vangeli Kasimatin i cili ka 5 fëmijë, 4 djem afër i Evangeli, Zoti të të bekoj. Por shumë herë na tërheq që ajo fryma e botës. Ma si unë dua, shikoni cili është gabimi këtu. Unë dua të bëj 1 ose 2 fëmijë, sepse dua të shkojnë në shkolla private, të bëjnë kurset e tyre, baletin, tenisin, basketbolin, voleybolin, të mos ju mungoj asgjë, të shkojnë në shkolla private. Jo vëllezër dhe motra, gjë më të mirë për fëmijët, që të kenë vëllezër dhe motra s'ka gjë më të mirë.
Është pak mund, është pak betejë kjo, por është bekim. Ne na drejtoi Perëndia, nga që u martuam herët, 20 vjeç isha kur u martova dhe në 20 e gjys dhe nusja 19 e gjys. Kishim studimet tona dhe pas 4 vjetësh erdhi ora dhe deshëm të bëjmë fëmijë. E pam si të rinë se kur të duash vinë fëmijët, por nuk është kështu. Maria mbeti fill shtatëzen, por kishte një vështirësi të madhe në shtatëzanin e saj dhe më kujtohet një motër, Efi Aglaia, që se dini, kishim vizituar motrën tonë dhe nuk dinte asgjë se çfarë po kalonim në atë periudhë. Dhe na tha, e din Dimitri dhe Maria se burri në këtë bashkim trupror që ka burri me gruan, nuk vjen Zoti që të jap shpirt në këtë bashkim, atëherë nuk bëhet fëmia. Dhe ne shumë herë mendojmë se janë fuqia njerëzore apo vendimi njerëzor, por Zoti të jap fëmijë, vëllezër dhe motra. Zoti të dhuroj fryt të barkut, të shtoj dhe të shijoj kisha që të lindin nga brenda dhe nga jashtë. Lum kush ka frikën e Zotit, ai që ecën në udhët e tij. Unë dua të them diçka Aleksandrit dhe Lirës. Kur u martova, thash përsëri se isha i ri në mosh, 20 vjeç e gjys, dhe kështu asnjë nga ne nuk është bërë baba deri kur u bë baba. S'ka kaluar në një shkollë për prind dhe i vetmi shembulli jon janë prindërit tonë me të mirat dhe me gabimet e tyre, sepse edhe ato mësuan nga prindrit e tyre, mësuan edhe mbi ne dhe kështu. Dhe vazhdova të lexoj fjalën e Perëndis, të studioj, lexova shumë gjëra dhe vazhdova t'i bëj të gjitha. Por një moment e pash veten të ngarkuar me një peshë të madhe. Të kem lutje me fëmijët, të lexoj fjalën e Perëndis, të vir për ditë në kishme, të atju flas atyre, të bëj. Dhe një moment thash, nuk mundem që t'i bëj të gjitha. Duhet dita të ketë 30 orë dhe jo 24 orë. Dhe në atë moment me foli Perëndia me këtë paragraf, vëllezër dhe motra. I vetmi recet për një familje të bekuar është e vetmi recet. Frika e Zotit. Babai dhe nëna që kanë frikën e Perëndis do të kenë gjithmonë fryt të mirë, vëllezër dhe motra, gjithmonë. Dhe ta themi pak ndryshe nga tjetra. Nga një familje që mësojnë vullnetin dhe frikën e Perëndis, atëherë do të kenë bekimin e Zotit. Shumë herë mirë bëjmë që lexojmë fjalën e Zotit se si duhet Aleksandri të sillet ndaj Aleksandrit ndaj Lirës dhe Lira ndaj Aleksandrit. Të respektojnë njëri tjetrin, Lira t'i bindet burrit të saj, nga ana tjetër burri i saj ta doj, të flijohet për të, ta nderoj gruan e tij, të gjitha na i thot fjala e Perëndis ku janë të domosdoshme, por unë dua t'ju them diçka. Nëse Aleksandri dhe Lira kanë frikën e Perëndis, atëherë gjitha këto do të vinë, do t'i sjell vet Zoti në jetën e tyre dhe do të kenë fryt të mirë në jetë. Aleksandri kupton diçka të madhe sot, edhe unë, edhe ti, se mbi të gjitha, bashkëshortja ime është bi e Perëndis. Në këtë moment Aleksandri merr bin e Perëndis për grua. Vjehri i Aleksandrit nuk është vlla Dimitri, leçe është, por vjehri i tij, me falni që e them kështu, është ati Perëndi, sepse ai është babai i Lirës. Dhe njëkohësisht edhe Lira sot merr Aleksandër, por nuk merr burrin e saj, që është sot burri i saj, por merr bir të Perëndis. Kur të kuptoj pra se për këtë moment kam të bëj me një vajzë të Perëndis apo me një bir të Perëndis, ajo frikë e shenjtë që të mos e mërzis atin tim vjen dhe
shfaqet me nderim, me respekt, me dashuri, me shërbes dhe me dhëmbshuri. Humbet egoizmi, egoja ime, ajo koha ime personale. Ti ke kohën tënde dhe unë kam kohën time. Unë kisha fëmijën 10 minuta, tani mbaje ti fëmijën 10 minuta. Unë lava rroba, tani ti si bëj hekur. Unë gatujta ti laj pjatat. Jo kështu, nuk bëhet kështu. Përse? Sepse i shërbej birit të Perëndis dhe bijes të Perëndis. Dhe frika e Perëndis vjen dhe shfaqet me dashuri dhe me frymë shërbeset. Dhe nuk krahasohet me tjetrën. Por i shërbej njëri tjetrin. Zoti do të bekoj nga Sioni dhe do të shofësh të mirën e Jeruzalemit gjitha ditët e jetës. Një sekret i madh për për çiftin, por dhe për të gjithë ne, se bekimi në familje vjen nga shërbesa ime në kishën e Krishtit. Fatkeqësisht ka çifte të cilat u mbyllën në marrëdhënien e tyre të dashurisë që kanë, duke menduar se kështu kjo dashuri do të shtohej. Nuk kemi shumë kohë për veten tonë dhe të mos e përkufizojmë kohën tonë duke vajtur në kishë. Punoj shumë orë, pra çfarë do të bëj? Nuk do të shërbej në kishë, nuk do të shkoj për ditë në kishë, do të shkoj të dielën e të tjera sepse kam nevojë të shoh gruan time dhe gruaja burrin, gabim. Bekimi im dhe këtë do ta deklaroj me pas këtyre 4 vjetësh, 24 vjetësh martesët që kam, që në familjen time çdo bekim që ka ardhur nëpërmjet kishës të Krishtit. Nuk do ta harroj, kam thënë dhe herë të tjera përpara pak vitësh, kur në ndërrimin e vitit bashkë me fëmijët, një nga fëmijët e mi është 20, 19, 17 dhe 16. Ishin në gjimnaz dhe në ligje një farë kohë fëmijët dhe sikur shkonin për në kishë, për ndryshimin e vitit i pyeta, duke me qenë se po ndryshonte viti, i thash për vitin që kaloi, me thoni 3 momente që nga viti që kaloi ju mbetën të bekime dhe të bukura në jetën tuaj. Dhe sikur se njëri pas tjetrit, të 4 duke treguar ajo që ju kishte mbetur, kuptova diçka vëllezër dhe motra dhe mbeta i kënaqur se me të 12 eksperiencat që kishin kaluar dhe provojat gjithë vitin kishin të bënin me kishën. Nuk kishin të bëjnë se shkuam në një restorant të bukur, në një hotel dikund, apo në diçka për të parë diçka të bukur dikund, por që të gjitha kishin të bëjnë me një veprimtari në kishë, në një kongres fëmëror, në ndonjë ekskursion me rinin e kishës, pra të gjitha. Dhe aty mora një mësim, se mësimi është se bekimi do të vijë gjithmonë nga kisha. Atëherë pra ju uroj me gjithë shpirt që t'i shërbeni kishës. Aleksandro shërben në shkollën e të dielës vite me radhë, Lira vepron në rinin, në disa pika dhe vende shërbeset që shërben. Uroj që Zoti t'u japë gjithnjë dhe më tepër mundësinë për t'i shërbyer edhe brezit tjetër, ashtu sikur se dha ato përpara ju shërbyen juvet. Dhe mbaroj me diçka që e kam me gjithë zemrën time. E dini se s'ka gjë në fjalën e Perëndis që të jetë e shkruar rastësisht. Lirën Zoti tani e tutje ja beson Aleksandros që ta shijoj si një vresht. Dhe çfarë të veçantë ka vreshti? Gruaja jote do të jetë si një hardhi prodhimtare në shtëpinë tënde. Vallë, çfarë veçantie ka hardhia? Hardhia ka jetë, vëllezër dhe motra. Ka fryt hardhia. Hardhia është delikate, jep lule, don t'i shërbesh hardhis, por kur i shërben hardhis,
ka shërbim shumë të madh, rezultat shumë të mirë, bekim shumë të madh. Uroj pra Aleksandrës, por edhe të gjithë burravet që janë baballar dhe janë bashkëshort, të shijojmë gratë tona si një hardhi prodhimtare. Por që të bëhet kjo, dhe e them përpara së gjithash për mua, për veten time, duhem që unë t'i shërbej, Aleksandri t'i shërbej, ta nderoj dhe ta respektoj, në mënyrë që ajo të mund të jape fryt dhe të jape lulet e saja. Njeriu nuk e përparon vetëm, as një hardhi nuk u mboll dhe nuk i shërbeu kush dhe dha fryt. Por jo, don shërbim që të jape fryt. Don që ta punosh, ta plehrosh, ta vadisësh, të vjelesh pastaj, kur të bën të gjitha këto, atëherë edhe i shijon. Thot, nga thojnë se nga Franca në një farë vende del verë fantastike. Përse? Sepse duan shërbimin e vetë të hardhia të japin verën. Juroj pra që të kenë një të jetë Aleksandër t'i shërbej dhe ajo të japë një fryt të bekuar. Kështu t'i shërbej njëri tjetrin. Juroj që të dyvet që të shijojnë fëmijët që do t'u japë Zoti si një tjetër pemë, jo si një hardhi, por si dru ulliri. Ulliri është ndryshe nga hardhia. Ulliri ka qëndrueshmëri, ulliri ka durim. Ulliri hedh rrën të thella që të ketë përsëri fryt. Dhe juroj Aleksandrës dhe Lirës që të krijojnë një shtëpi që do të ketë siguri dhe qëndrueshmëri në mënyrë që fëmijët që do të rritin të jenë si pemë ulliri të mbjella në shtëpinë e tyre dhe në kishën e Krishtit. Një gjë më të madhe që mund të shijoj çifti, e them me një urim për të gjithë ne, është që të shijojnë fëmijët e tyre dhe të shërbejnë në kishë. Unë jam i prekur kur shoh fëmijët që shërbejnë në kishë dhe mbi të gjitha kur shoh Aleksandrën patjetër që e njoh aq vite sa jeton, 23 vjet. Lirën e di pak më pak ndoshta, por që nga fillorja e njoh shumë mirë. Shkolla fillore. Jemi pranë në rinin që t'ju shërbejmë dhe ajo t'i shërbej popullit të Perëndisë dhe gëzohem për këtë moment shumë. Uroj me gjithë shpirt që të gjithë të rinjt që janë mes nesh të pamartuar, Zoti t'i martoj, që të jenë sipas zemrës të Atit Perëndi. Uroj për çiftet e reja të martuarat me gjithë zemër, që Zoti t'u jape fryt barkut të bekuar dhe t'i shijoni në kishë. Dhe uroj vëllezër dhe motra të gjithë së bashku të takohemi një ditë në një dasëm tjetër, në një martesë tjetër më të bekuar, në martesën e Xhenxhit me kishën. Aty ku ftesa u jepet sot të gjithëve dhe ajo ftesë mund të jetë shumë dhuratë sot, por është paguajtur me gjakun e Jezu Krishtit. Amen. Përpara se të jap fjalën vëllait Kristofor, ashtu sikur më kërkoi mua, është babai i Aleksandrët dhe ju lutem të këndojmë një im me gjithë zemrën tonë. Dhe kush e din këtë imn edhe nga nikja, ta psalim me gjithë zemër dhe t'ja përkushtojmë çiftit.
Dhe falenderojmë Zotin, ju lutem të uluni. Lavdi Zotit ton, do të këndojmë dhe një himn tjetër përpara se të përparojmë në urimet për fëmijët. Është himni 541. Nëse do ndikush të ndjek, të gjithë së bashku të këndojmë himnin 541. Ju lutem të ngrihemi në këmbë. Do të lexojmë disa premtime, të cilat janë të nxjerra nga Ungjilli dhe përpara i drejtohemi Aleksandrit, pra dhëndrit, dhe pastaj lirës Nuses. Lavdi i Perëndis, falenderojmë shumë Zotin për fëmijët tonë. Vëlla Aleksandri je plotësisht i sigurt se Zoti Perëndi të jep lirën për bashkëshortet të jetës sate. Ai premton se do ta duash atë ashtu sikur se Krishti ka dashur kishën dhe dha veten e tij për te. Ai premton se do ta shohësh atë si një enë delikate dhe nuk do të jesh i ashpër ndaj saj. A premton se do t'i japësh asaj respektin e duhur sipas urdhërit të Zotit. Ai premton se asnjë person apo gjendje e jetës tënde s'ka për të ndarë prej saj përveç vdekjes sipas urdhërit të Zotit, që atë që Perëndia ka bashkuar njeriu të mos e ndajë.
E dashur motër Lira, a je plotësisht e sigurt se Zoti Perëndi të jep vlla Aleksandrin për burr të jetësate, për bashkëshort të jetësate? A premton se do të nënshtrohesh atij ashtu sikur si kisha i nënshtrohet Krishtit? A premton se do ta nderosh atë sipas fjalës të Zotit, sepse kreu i gruas është burri? A i premton se do t'i japesh respektin e duhur sipas urdhrit të Zotit? A i premton se asnjë person apo gjendje jetëstate nuk ka për të të ndarë prej tij përveç vdekjes, sipas urdhrit të Zotit që atë që Perëndia ka bashkuar njeriu të mos ndajë? Amen, falenderojmë Zotin. Edhe unë si funksionari i Kishës së Lira Apostolike, sipas dëshmisë tuaj, ju deklaroj bashkëshort dhe atë që Perëndia ka bashkuar njeriu të mos ndajë. Amin, të lutemi tani. I dashur atë Perëndi, Zot Perëndi i qiejve dhe i tokës, të falenderojmë o Zot se ti na mban në duart e tua. Të falenderojmë o Zot Perëndi për fëmijët tonë, për vëllezërit tonë, për Aleksandrën dhe Lirën, ku ti o Zot Perëndi në këtë moment i bashkon dhe i bën një familje. Të falenderojmë shumë o Zot Perëndi për vitet që na i dhurove. Të falenderojmë se mbi të gjitha janë bitë të tutë. Të falenderojmë se i rilinde, të falenderojmë o atë që i pagzove me frymën e shenjtë, të falenderojmë o Zot Perëndi se i ke pranë të jetë në përqafimin tënd, o Zot Perëndi, dhe lutemi gjithmonë që ti të jesh Zoti dhe Perëndia i tyre. Gjithmonë o Ati në qellor të jesh pranë tyre, të jesh t'i ruash nga gjitha anët, t'i ruash dhe t'i mbrosh nga njerëz të ligë, dinak dhe mashtrues. Të lutemi shumë që prania jote e shenjtë të jetë në shtëpinë e tyre dhe në zemrat e tyre. Dashuria, gëzimi, paqja jote të mos mungoj kur prej zemrave të tyre. Të lutemi, shtëpia e tyre të jetë një fole e ngrohtë, për ato dhe për bitë e tu o Zot, dhe për çdo njeri që do të kërkoj atë ngrohtësi o Zot i shenjtë, në emër të Jezu Krishtit. Të lutemi o Zot Perëndi, tu japësh pasardhës o Zot, tu japish fëmijë o Krisht, në emër të Jezu Krishtit. Të falenderojmë për të gjitha që na denjson o Zot Perëndi të shërbejnë me mënyrën që ti ke përgatitur dhe përcaktuar për ta o Zot. Duam gjithmonë të lavdërohesh në jetën e tyre dhe një ditë t'i denjsosh o Zot Perëndi që të kurorëzohen në qiell, që të takojnë Zotin tonë Jezu Krisht. O Ati në qiellor, të gjitha këto t'i kërkojmë në emër të birit tënd Jezu Krisht dhe shumë të falenderojmë. Amen. Falenderojmë Perëndin shumë, uluni vëllezër dhe motra, të ndahen tani duke psalur himnin 43, të rinjt do të ndajnë bubonjerat dhe urojmë çdo bekim për të gjithë ju. 543. Gloria
Zotit thot, Zoti t'ju ruaj dhe t'ju mbroj. Zoti të lartësoj fytyrën e tij mbi ju dhe t'u jap paqe. Të dashur vëllezër dhe motra, shok dhe miq, ju falenderojmë shumë që erdhët në këtë dasëm të Aleksandrit dhe të Lirës dhe na jepet rasti tani të përshëndesim çiftin që do të rrinë këtu përpara dhe do të dilni nga ky krah, të përshëndetni dhe të ikni nga korridori tjetër. Takimi jon i madh është në mbretërinë e qiejvet dhe aty është urimi jon një ditë që të gjithë të marrin pjesë në te. Zoti t'ju begoj.